do të jetë kolegja Julia Qyrkoj, cila do të na sjellë në vëmendje një ngjarje që ka ndodhur gjatë ditës së djeshme, është djegur ose më saktë në mesnatë, një banesë në fshatin mashkullor. Banesa I përket familjes Shajko, me njëherë në vendngjarje pa diskutim që kanë shkuar zjarfikset për të bërë të mundur shërën e flakëve, të cilat kanë qenë të përmasave të mëdhaja, ku janë edhe pamjet, sigur që ka dëme të konsiderueshme materiale, por ja se çfarë kanë mbetur nga kjo banesë, çfarë I kanë ndodhur pra kësaj familje, por duhet të përmendim faktin që jemi të paktën me jo dëme të cilët janë në njerëz, dëme materiale. Jonida, të përshëndes. Të përshëndes, një zjarë ka përfshirë një banesë, një katëshe në fshatin mashkulloj gjatë mesnatës, ku fatmirësisht nuk ka patur dëme në njerëz, por dëme të konsiderueshme materiale. Flakët të cilët vëshohen në fakt deri më tani sipas hetimeve të bëra edhe nga policia, por edhe nga zjarfikësit të cilët ndodhen në terren që prej mesnatës, vëshohet se janë vendosur nga vetë pronari I kësaj banese pasi ky I fundit është me probleme të shëndetit mendor. Deri tani është në supozim, megjithatë sipas gjithë hetimeve që është kryer deri më tani, kjo supozohet. Ndërtesa është kërkuar e gjitha duke mos patur mundësi për rimkëmbje. Ndërsa për sa I përket pra dëmeve materiale të cilat janë të konsiderueshme, dhe zjarri ka vazhduar deri në orët e para të mëngjesit, është bërë një ndërhyrje edhe pak e vështirë për shkak të terrenit malor, sepse kuptohet fshati I mashkullor se si e ka relievin për të ndërhyrë, madje gjatë natës aty ka patur edhe një rënje të një muri të një shtëpie duke I penguar zjarfiksit për të bërë detyrën e tyre që duhet të themi se kanë qenë të menjëhershëm, sapo janë lajmëruar nga komshinjtë pasi kuptohet që edhe në këtë zonë shpopullimi është masiv, edhe ata pak që kanë vërejtur tymin, kuptohet ka qenë në kohën e fundit që kanë arritur të lajmërojnë edhe forca zjarfikse. Në fakt, sipas ndërhyrjes nga 10 forca zjarfikse gjatë mesnatës, ku mund të shpëtimin gjallë I pronarit I cili ndodhej në banesë dhe ishte duke fjetur gjumë, por që sot është jashtë rrezikut për jetën dhe ndodhet në spitalin e Gjirokastrës. Ende po punohet sepse ka është vatra e zjarrit aktive dhe ka edhe banesa të tjera që ndonë se nuk janë të popullur, apo rrezikojnë që mund të të marrin flakë dhe këtë punë për shkak të afërsisë së tyre në këtë zonë. Ndërkohë ka akuzojnë ose ku dyshojnë dhe si veprohet në tilla raste, Jonida, se ne për fat keq kemi mangësi dhe në sigurimin e ligjin apo në veprimet që bëjmë për siguruar pronën. Pavarësisht u tha që do të vete detyrueshme etj etj, nuk dim që të funksionojë siç duhet, po tani kemi një familje të pastres, si do të veprohet? Ku I kanë kthyer syt? Kush ka reaguar? Si çfarë do të ndodhi me ta? Ku do strehohen? Deri më tani është policia që ndodhet në ngjarje, gjithashtu edhe OPG, të cilët po bëjnë të mundë verifikime se çfarë ka ndodhur vërtet, sepse në qoftë se rezulton ashtu sikur thon komshin që ky person është identifikuar si person me probleme të shëndetit mendor dhe I ka vendosur vetë zjarrin, atëherë sigurisht do të marrë një trajtim për veten e vet dhe më pas do të ketë një ndërhyrje nga ana e instanca vendore për të gjetur një rrugëzidhje. Bëjmë dije që nuk ka të tjerë familjarë, është vetëm ky person I cili jeton në këtë banesë, pasi të tjerët, si pas të dhonave nga këmshin që jetojnë në Greqi dhe jo në këtë zonë. Pra I jeton të I vetëm në shtëpi. Kështu që mbetet për të parë se çfarë do të propozoj bashkia e Gjirokastrës dhe instancat që meren me kujdesin e këtyre personave që janë të pastre apo mbetet në pastre. Por si fillim, ashtu sikur se është edhe kërkuar, duhet të ketë një ndihmë për shëndetin e tij, sepse mund të ketë rrezik edhe për banorët e tjerë të këtij fshati. Ndërkohë, Jonida, po shikoj që ka nisur një shi motin se kemi shumë të mirë, edhe këtej në Tiranë, kështu ka ishte sot grindë, është ta që është minuta, është dhe këtu të të njësë shiu, po ka shkuar Gjirokastra në dimër, duke të pak të në nga pamit, është gri, gjithë shkatje, është gri si pasë e motit, jo si pasë e ndërtejstave, se... Reshe dhe janë intensive në park të ka disa di që po vija në Gjirokastër dhe të shpresojmë që mos të kemi probleme me vëndjitë dhe probleme të tjera që në rejtë në tretuarën të park në emision, por shpresojmë që mos të kemi edhe të borë këtë vit, ashtu si përse është
menduar deri më tani për shkak të temperaturave tepër të ulta. Gjithçka është veshur dhe në Gjirokastër, duke se jemi seriozisht jemi futur dimrit, kështu që le të shpresojmë të jemi mirë. Elida, do të breshur aty, nga shiu e këtheu në breshur me sa po kuptoj. Ure, mos kemë për mbytje, falinderit për gjitha sot dhe në përmëndje të uroj ditë mbarë.